si do realizohet? Kjo do të realizohet vetëm me këto mjetet që këta opozita pretendon se i ka. Me ato që 77 si mënyrat e bëjës. Si pas te i ka? Do vëdhen, a e mbështesin njerëzit. Mark të Marku të njëte në këtu studio që mosbindja civile është atëherë kur më shumë se gjysma, pra shumica e popullatës, është në mbështetje tënde, jo kur një pjesë e vogël, sa do qoftë ajo. Atë nuk e numëron dot sa është shumica, është ata jo, që bashkohet me ty, jo vetëm që është. Ka dhe një gjë, bashkimi i shumicës nuk numërohet asnjëherë. Ka një gjë blen, mosbindja civile të paktën me sa nëse së ndërpres. Domethënë po, mbaro. Okej, vërtet. Kur bëhet një mashim 1 milion në Amerikë, nuk do të thotë shumica. Por ama ai mashim 1 milion është imponues, sepse tregon që shumë njerëz e mendojnë këtë dhe bëhen bashkë. Në qovë se opozita arin që të ashtri këtë në nivele të konsiderushme, aj sa të paralizoj jetë në vëndit, atëre sigurisht që do të detyrojë qeverinë të reflektoj. A do reflektoj duke u bërë akoma me dhunshme, a do reflektoj duke u lurë në trujezë, kjo pasaj do të shohim. Por, do të detyrojë qeverinë të reflektoj. Në qovë se pastaj dhe ndërkomtarë, dhe ashtu si që me ato revolta në parlament, fillojnë të negociojnë, dhe thonë që duhet njohim realitetin politik, si ndodhi me në shkurt dhe në mars që u bën marrëveshja, atëherë ne mund të kemi edhe një rezultat të mirë. Megjithatë, shiven tonë, që kishte vetëm se kemi pyetur për Antonin. Duket pak e izoluar? Këtu duket pak e izoluar. Protesta nuk ishte pjesëmarrë në Jo, pse ta them, jo izoluar. Është i njëjti grup politik. Ti nuk ke përfaqësues qytetar, përfaqësues po e quaj të strukturave tjera të organizuara jo politike. Mosbindja civile zakonisht vjen nga në fillim nga aksion vjen nga civile. Duhet ajo vjen mosbindja vetë civile, po, duke qenë civile nuk është partiake. Patjetër. Pra, këtu kemi të bëjmë me fillimin e një mosbindje civile, pra me sensibilizimin e njerëzve për të filluar një rezistencë dhe për të më disa qëllime për cilat janë këta që mund të jetë një fillim i bardh, thotë ti. Kjo protest nuk ishte e keqe për sensibilizimin që krijoi dhe për vëmendjen që mori. Problemi vetëm është që u shua sot. Dhe kur ritmi duhet të vi duke ushtuar, jo duke utë. Dhe opozita është ndryshe, siç thotë ai që protestat e atje në Thoman, sepse protesta në Thoman ishte njerëzve të thjeshtë dhe e përditshme. Pa organizuar, që e filluan një herë në javë dhe pastaj e bën të përditshme derisa arritën qëllimin e tyre. Derisa u organizuan, ndërsa ne supozojmë që kemi një informacion se bllokimi i rrugës është shkelur. Ne kemi informacion të organizuar këtu. Po. Apo jo, i cili nuk ka nevojë të bëj prova dhe pastaj të na vijë në një protestë përditshme të realizuar. Ne menduam që sot do fillonte protesta civile dhe do mbrojtja civile dhe pastaj nga sot Shqipëria do ishte ndryshe, siç na than ata. Por ne Shqipëria është nësoj sot ishte pushim pas qetësi. Shiko, sipas teoricienve të këtyre që trajtojnë edhe mosbindjen civile, domethënë mund të prodhoj dy gjëra mosbindjen civile. Njëra bllokim të qeverisjes, po, pra ti ta pengosh qeverinë që të ushtrojë aktivitetin. Se fjala mosbindje, pra ti nuk i bindesh institucionet, po kur ti nuk i bindesh, do thotë që ti arrin ti pengosh institucionet që të ushtrojnë. Funksionojnë. Dhe kjo bëhet thjesht në mënyrë paqësore, jo me vullnet, domethënë. Se kjo është e dyta është që prodhoj delegitimim të qeverisjes. Unë mendoj që asnjë nga këto nuk e prodhon. Pse? Sepse qeveria është e delegitimuar moralisht, por legitimiteti që merr qeveria, këtë thotë dhe Rama, që ne nuk jemi të mirë, po s'ka më të mirë se ne, pra është për faktin që nuk ka përballë një opozitë gjithë legjitime, që ti kundërvjet, flas nga aspekti legitimitetit moral. Kështu që ti nuk e prodhon dot të mos funksionalitetin e qeverisë, prapë nuk e prodhon dot sepse nuk ke fuqi që ti rezistosh institucionet. Kjo është aq e vërtetë sa që vet Berisha i pari, pra ai që po e ndërmerr aksionin për mosbindjen civile, nuk e ushtron vetë mosbindjen civile. Pra, ai është i pari që i nështrohet një vendimi gjykate për cilin thotë se e ka marrë Edi Rama, se është vendim politik i cili e ka lënë atë në balkon dhe ka, pra është bërë për të vrarë opozitën. Ky nuk del që të mos bindet, pra të thyë urdhën e gjykatës dhe të shkojë ti pri popullit në protest. Fakti që ai nuk e bën këtë, pse nuk e bën? Sepse ai e di që do ketë pasojë apo e bëri dhe ai e di që Kjo aksion që ai po nis nuk do të marrë për masat të atilla që vërtet ai ja t'ia vlet anë marr këtë lloj rreziku. Tani un them dhe e kam shkruar këtë që kjo lloj proteste dhe kjo që quhet mosbindje civile nuk ishte as mosbindje as civile, sepse vetë i pari Berisha nuk po mosbindet, e para dhe dyta një mosbindje e cila bëhet me kërkesë në drejtoritë policisë, pra ti merr leje në polici për të bërë mosbindje civile. Ti i kërkon autoriteteve të cilat nuk i bindesh dhe i thua, më jepni leje që unë mos bindem ty nga ora kaq në orën kaq. Po. Domethënë me leje dhe me orar, nuk ka mos bindje civile me leje dhe orar. Po, me orar organizohet proteste opozitës ose jo, leja ishte në polici për 4 orë. Po, leja nuk po me leje organizohet, po jo mos bindje civile. Po.